لومتورين. سي لومتورين كيفاش؟ أيا تاكنا شبيرتر. بوب. بارات مساتار ميافتوين. بنسى سكابارا كا لومتوريا؟ بوموندوس نشوف سدان. لومتوريا نوكوش كريتا باريا، باريا نوكوش جيسكا. إذا نوك بلاد جيسكا مي باري. بايل. Para i bën lumëturin të në i bën. Si të kishë pare shnetën në mësë pari, me pas, pare të lumëturinja është nivel. Krejtë. E përse për gjithë shpara? Ta menon që blejë të lumëturinja me para? Jo, lumëturinja, për njëri i varfën nuk është i lumë në kur. I varfën, jo është e ndrecin, anej, me vujtja, i së është i lumë tënë. Kur të kishë të na, së të mundguen do sene, Ato dije si i lumë të një, me familje, me kajtë komplet. Përmenimin tem të është, dhe shneta, përmenimin tem shneta është. Shnetën, gjithë një unë që ka shnetën, vinë paret, vinë lumë të rria, vinë të në. Mes paret, pa, mas pari nëse s'ki pare, nuk i asë lumë të rri, lumë të rrinë. Pse t'i kështë lumë të rrinë, pa mundon që? Pa pse, pse kurse është jeta e, ma që më tonën e lumë të rrë, atëse është Ma mirë, po edhe të kish pare, nëse s'ki lumë të ri, atëherë asajë nuk është interesant. Se në ki pare, s'ki lumë të ri, nuk është në bashkë në regullë. Lumë të ria më rëseshë, por e shkone vjenë. Kur ki lumë të ri, s'ki asë probleme shëndetësore asë kërgjejshë. Dhe më thonë lumë të ria, rëndë pare është. Lumë të ria banë një rrimë. Parave e ndryshanë, ma kije, s'kije, a lumë të ria është. A vëmë është lumëturia vjenë pa pare? Jo, vjenë edhe pa pare, pse, a veç me pare që dha. Pare ja është nevoj, a pare së jetojme, është këjtë normal aja. Normal që edhe i shtenë atyre, se mësë pare ja, krijen probleme dhe në familje.